sot në Rrëfin kemi një emër të veçantë, por nga sporti i haruar i notit. Ridvan Gjeçaj, mjeshtër sporti në not. Mirë se erdhën në Rrëfin. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën dhe kujdesin që tregoni për këto sportet anësore. Dikur kanë qenë kryesore për i të vërtetës, sot janë anësore. Anësore në pamjen e përgjithshme, sepse dikur këto kanë qenë lidera të sportit shqiptar, sidomos, edhe aq më tepër që të jesh lider për sportin shqiptar në Shkodër është pak e vështirë, meqenëse se ka pas një masivitet të gjithë sporteve në rezultate cilësore. E fillojmë me pasaportën familjare. Babai Musaj me nënën tënde Edien ka lindur 3 fëmijë, Lumturia, Nazimi dhe Ridvani. Po. I treti i vërteti, kështu ka qenë një legjend e tjera? Ndoshta. Lumturia dhe Nazimi janë marrë me sport? Nazimi është marrë me gjimnastik në rinin e hershme. Kurse traditën, po themun timen, e vazhdon Bledari, djali Aq, dhe bashkë me ato nipat dhe mesat që nuk në kanë mungu. Dhe vjen një ditë që ju njihni Rudinën duke lindur 2 fëmijë dhe një quajtur familja 4R. Pse? Kjo është e vërtet. Rastësi e qëllimshme në fakt është gjetja e nave të fëmijëve me fillim me gërmen R, duke i met besnik qiftit të rritën. Ne praktikisht jena një familje që kena fillimet tona me R, kështu që ka met edhe emërtimi jonë, familja 4R. Ja shikojmë këtë foto me familje, ku jeni ju, Rudina, Roni, Riva. Ku ndodhen ato sot? Unë punoj në një studio private, dhe më studion time private. Marrët me projekte kryesisht për infrastrukturën, por edhe për banesat private, pallatet e tjerë. Nërsa gruaja, Rudina është notere, ushtron profesionin një studio notariale në Shkodër. Roni është diplomuar në Universitetin Polis, në degën e planifikimit urban, nërsa vajza vazhdon në Universitetin e Hagës në Holland, 2 fakultete, juridik dhe ekonomik. Le të ndalim pak të shkollimi, keni qenë nxënës në 8 vjeçaren 7 nëntori, ndërkohë shikojmë në foto gjimnazin 29 nëntori. Më vonë keni vazhduar inxhinierinë ndërtimin të 85-ën në degën hidroteknik. Si ka qenë shkollimi juaj? Po. Fillimisht ka qenë shkolla 7 nëntori, aty ku kena marrë dhe djetë arsimit 8 vjeqarë në atë kohë, 9 vjeqarë sot. Pastaj është vazhdu të gjimnazi 28 nënori dhe pastaj në vitin 81 unë kam shku në Universitetin e Tiranës, në Fakultetin e Inxhinierisë Ndërtimit, në degën hidroteknik, ku dhe jam diplomu në vitin 85 si inxhinier hidroteknik. Më pastaj ka vazhdu puna në nërmarin banesa Shkodër, nga vitit 85-93, duke i shërby faktikisht qytetit, ose në nërë direkte, me kanë se unë jam marrë me pjesën e infrastrukturës e qytetit, qofë për mirëmarrje, qofë për ndërtim, për pjesën gjelbrimit të qytetit, pra pjesën komunale, ose pjesën e punës bashkiake të asaj kohe. Ndërkohë ka qenë zgjedhja juaj, po ishte dëshira e prindërve e babait Musa dhe nënës Edie?
që vazhduat të dek? Faktikisht, unë nuk kam dash me shku në fakultetin e inxhinierisë në artimit. Zgjedhjet e mia kanë qenë për merceologji, që deri para shpalljes së aty në listave, siç ka qenë zakoni i atëhershëm, dhe ishim listë, po ditën e fundit atëherë u lajmërova që më kishte dalë shkolla për hidraulik, kështu ma njoftuan herën e parë. Dhe sigurisht inxhinierit në atë kohë kanë qenë fakultete të vështira, fakultete që donin kapacitet, donin vullnet, donin intensitet në studime. Dhe praktikisht marrimi i fakulteteve inxhinierike, sidomos të ndërtimit, ka qenë një punë, emërimi në një punë që as shumë as pak ka qenë hidrocentrali. Pra me qenë se kishte rritëm në atë kohë në ndërtimin e veprave hidroteknike. Dhe sigurisht që në rrethin e Shkodrës në atë kohë ishte duke u ndërtu hidrocentrali i Komanit. Kishte marru fjerza dhe po marrote hidrocentrali i Komanit. Për fatë mirë, u emërova në Normalen e Banesa Shkodër. Kjo më ndihmoi që tisha të specializohesha ose të provohesha në punë komunale, në punë të mirëmbajtjes qytetit në të gjitha aspektet, po thojshëm. Sot punoni privat. Po. Si u duket sot qyteti i Shkodrës në krahasim para vitit 90, kur ishte ajo Shkodrë që gjithë e njohin? Me thënë drejtën, qyteti i Shkodrës nuk ka ndonjë ndryshim të qëndrueshëm për sa i përket pjesës urbane të zhvillimit urban, pjesës zhvillimit të pjesës banueshme dhe të pjesëve të reja ose të Shkodrës së re, New Shkodra. Dhe për këto arsye është rrit intensiteti i banimit në për kuartalet ekzistuese, në atë bashkim pak të egër të Shkodrës vjetër dhe ndërtimeve të reja, të Shkodrës ndërtimeve në baqet private dhe kombinimin me ndërtimet e vjetra të rrugicave, të lagjeve, sidomos në pjesën e zonave Dudas, Nocej, tjerë, ku kombinimi ose ndërhyrja me rrugë të reja ka sjellë edhe një keq trajtim të pjesëve ekzistuese ose pronave ekzistuese, të cilat duke u dashur me u adaptu në pjesën që jetojmë ose pjesën e tranzicionit, kanë shkaktu një rrëmuj totale të zgjidhjeve urbane, ose zgjidhje me detyrime përcaktim, janë dhe rregulla që i përdorë në një lojë shumë popullore, loja Adams, paktën në Shkodër kështu quhet, dhe me të thënë të drejtën, po të më thoshin për me bërë diçka për qytetin, ose që mund të ndryshohesha unë nga pjesa që kam fillu me marrë vesh në këtë zanat, do të kishte shumë gjana. Dhe kryesisht do të ishte lidhja shumë më ngushtë e qytetit, pra urbanizimi i qytetit nëpërmjet ujrave që kena. Praktikisht ujrat edhe në zgjidhjet urbane ne i kena shumë të largume, pra qytetin e kena shkput praktikisht nga ujrat, domethënë duke mos i pas pjesë integrale të zhvillimit më të veçantë se sa një qytet tjetër, i cili nuk i ka të pranishme. Duke pas parasysh se është një qytet që ka të pranishme 3 lume, një liqen, ujrat e detit Adriatik 30 km larg, duke pas parasysh Alpet
prap një 30 km tjetër. Pra mrena një territorit me rreze 30 km, këtu mund përfshihen gjithë me breznit gjeografike. Kështu që zgjidhjet urbane që janë vënë deri tash ose që janë arrit, janë shumë të vakta që nuk të ofrojnë. Ndoshta nga që ke një dëshirë, një dashuri të madhe, jeni një nga ato shkodranet që nuk e keni lënë Shkodrën, qoftë për Tiranën, qoftë për New Yorkun, qoftë për Parisin? Është e vërtet, nuk jam largu për asnjë ditë domethënë nga qyteti. E njëjta smundje ka vazhduar te fëmijët. Te Roni që është trashëgimtari, kurse vajza po studiohet atje dhe kam përshtypjen që do na devijojnë nga kjo praktikë familjare. Do themi përsëri te familja 4R, Roni nga që është djali i parë, djali dhe e mori rën nga Ridvani, ndërsa Riva, do ketë histori ky emër, e mori nga Rudina? Jo, mori dakordsi nga Rudina, për emrat e fëmijëve jam kujdes vetë, dhe ne kena pas në atë kohë të ndërtuar një lokal në bregun e Lumit Drin, edhe ndoshta ky ishte një ndër shkaqet që edhe ndërkohë lindi vajza, ky ishte ndër shkaqet që na bani me shku te ky emër. Dhe le të vazhdojmë me anën sportive. E keni filluar me futbollin? Praktikisht duke luajtur futboll, ne na dërguan në shkollën në kampin veror në pranë Lumit Drin. Aty për fatin tem duhet të them që kisha instruktor të mallin Selami Dani, futbollisti i viteve 70. Dhe në një rast të zhvillimit të aktiviteteve u bë një kampionat notit me të cilin unë dola fitues dhe me mendimin e mësues Selamis në atë kohë më adresoj pranë ekipeve zinxhir të notit dhe qysh në atë kohë më bëhet fjalë në moshën 10 vjeçare, qysh në atë kohë dhe tashti me kontributet sa i përket organizimeve të aktiviteteve sportive, unë vazhdoj të merrem me sportin e notit. Por keni provuar dhe basketbollin? Praktikisht shkolla 7 nënori ka qenë shkolla sportive për basketbollin. Dhe pedagogët ose mësuesit asaj kohe ishin me shumicë në shkollën tonë, më mirë më thënë, dhe profesor Muhamet Sokoli në një ballafaqim ndërmjet shkollave në zgolli më propozoi që të merresha me sportin e basketbollit, por që siç duket nuk ishte me xhan rrollën e bledarit, kështu që kam luajtur thjesht deri te shkollat. Ping pong. Po në vitin 1977, në kampionatin midis shkollave, unë kam dalë kampion i qytetit. Pastaj nuk ka vazhduar më. Sha. Dhe po në këtë vit është zhvilluar dhe kampionati ndërmjet shkollave i shahut, ku unë përfaqësosha shkollën 7 nënori dhe në këtë rast kam dalë kampion i qytetit. Por ke marrë dhe panelin për të pikturuar duke pasur piktorin e madh Ismail Lulani si pedagog. Po, është vërtet në ato vite, që është nga klasa e 5 dhe derisa kena marru gjimnazin, unë jam ushtru në profesionin e pikturës, në shtëpinë e pionerit, kryesisht 4 vite, dhe si mësues kena pas të mallin Ismail Lulani, dhe pastaj në
klubin e rinis Herojt e Vigut në atë kohë, ku aty kena pas se Angelin do të mbasejnë. Kjo ndjenjë ose kjo cilësi u zhvillu të unë deri në fund të gjimnazit, me qenë se me fillimin e fakultetit dhe me fillimin e punës, ishte edhe koha që nështë që mungote dhe pasionet ishin shpërnda në pjesë të nërshme. Por sigurisht që me këto vitet e fundit, është zhvillu dhe herë kjo ndjenjë dhe. Keni mbi 60 lajo dhe ku i keni ruajtur? I keni në shtëpi apo te Galeria e Arteve? Jo, i kam në shtëpi, ato s'janë ekspozu asnjëherë. Janë te lajo në vaj, pa kanavac në vaj, janë të kornizume, por i bashkoj ka herë edhe me disa te lajo të vajzës, kështu që kena një ekspozit, një galeri ose një fond që mund të shkojnë edhe 70-80 copë. Në miqtë e gusht, ju adhuroni apo i shisti? Te lajot, në fakt deri tashti vetëm kam bërë premtime, nuk kam dhuru asnjë, sepse e di që nuk i marr më. Dhe fillojmë tani me notin. Garat në lumin Drin, kjo për sebeb që ti kalove të noti. Pse në lumin Drin? Aty ishte ndërtu me kampi veror, por edhe mundësit ka që ishin. Dhe më thanë, lumi Drin, lumi Buna edhe Shiroka. Lumi Drin u zgjoll sepse kishte sipërfaqe të përshtatshme dhe kishte ndërtime sezonale të kabinave, të fjetoreve, të mensave. Dhe megjithëse ishte i fije pak më i sert ose më i rrezikshëm se sa ambientet tjera, dhe sidomos në lidhje me temperaturat kishte ndryshim të madh me lumejt ose me ujërat tjera ose me vendet tjera. Megjithatë aty ishte zgjellë në atë vit dhe për fatin e mirë temi, u banë edhe gara që mund të bëte një aktivitet tjetër, jo gara notit. Atëherë shpjegojmë pak për këta që në ndjekin sot, që se kanë idenë se si bëheshin kampionatet në një lum apo në det. Mate shkoa, lumi ka rrym, si vendoseshin rekordet? Jo, në atë kohë, ose në kushtet e një kampi veror, gjeneshin pjesë e lumit të cilat nuk ofronin rrjell, pra ishin ma të qeta. Dhe në këto soj garësh, cilësisht kishte rëndësi që të ishe i pari. Nuk kishte rëndësi koha, me qenë se edhe dhami, edhe distancet nuk ishin korekte, vetëm thjesht sa të organizoj ai kulti i fitusit. Dhe këtu jeni në një stil që quhet? Ky është stili delfin. Këtu jam duke notu në Sarand, gjatë garave të Kupës së Republikës në gusht të vitit 1979. Më trego pak më imësisht, pse quhet delfin? Nga që është marrë nga delfinet që notojnë? Për mënyrën se si ekzekutohet ky soi stili, ky quhet delfin. Por për mënyrën se si valviten krahët, ky quhet edhe flutur. Për shembull, në anglisht quhet butterfly. Dhe konkuronin notarët nga Saranda, Shkodra, Durrësi, Elbasani, Lushnja, Tirana, të bien në sy Elbasani dhe Lushnja që kishin pishina. Ato krijuan në ato vite që ju ndërtuan pishinat, ato krijuan ekipet e fëmijëve kryesisht edhe të rive, edhe Lushnja vazhdoi edhe me ekipet e të rritunve dhe ka pas edhe rekordmena, Sadik Troka, Astrid Qela, pro kanë rekordmena dhe kampiona në kampionatin kombëtar të të rritunve në vitet 81-85.
Kurse Elbasani nuk arriti të krijote ekipin e të rritënve, kanë që mungoj interesimi, ishte roli individit, pra nuk ishte një mësuesi, ishte në lushnje që ta arrinte këtë. Kurse përgjithsisht në Republikën e Shqipërisë, vetëm pishina e Korçës nuk arriti të reaktivizohej, me qenë se në vitet 65-70 ajo ka qenë efektive dhe ka qenë pjesë e zhvillimit të kampionateve kombëtare dhe kupave, sillet e grumbullimit të ekipit kombëtar. Po dihet që pothuajse pishinat janë në qellë të hapur, me kushtet që ka, por ju keni bërë dhe një çudi, keni mbyllur një pishinë te uzina e telit. Po, ishte një shans i qytetit tonë që në projektin e ndërtimit të uzinës së telave të mendohej për relaksin e punëtorëve dhe u ndërtu një kamp sportiv i cili përfshinte 2 fusha basketbollit dhe pishinën e notit. Për fatin e mirë, pishina e notit u ndërtu afër kaldajave, kështu që u përshtaten tubat e shkarkimit të kaldajave kaluan në pishinë. Atëherë, mas kësaj iniciativet që u bë në koordinim me punojësit e uzinës, atëherë, sidomos mendimin edhe të Smajl Muriqit, një trajnerit madh dhe përfaqësuesit të dinjitës të familjes Muriqi, me shumë traditë në sportin e notit, që i bashkangjitet familjeve Shestani e tjerë. Ne arritëm që ta rrethonim, ta molonim, banim edhe bateritë e dusheve, banjove, pra këto ambientet minimalisht të përdorshme për pishinat e mëdha. Si ka qenë ekipi vllaznisë kur ju notonit në siglën e këtij emri të madh, pothuajse në të gjitha sportet, kur kishit ekip të plot, individ deri te stafetat. Këtu jeni në një stafet. Po, ky është ekipi i notit Vllaznia në stafetën e ekipit të trive në Sarandë, prapasht këtu. Ekipi në fakt i notit Vllaznia, si çdo ekip siç e theksova më së parë, kanë qenë ekipet vështira për të dalë në sipërfaqe ose për të qfaq si sportist cilësor. Ky ambient ekzistohet edhe te ekipi i notit, i të rritunve, që u trajnote nga trajneri i madh Shuaib Mehmeti, i cili arriti deri në trajner të ekipit kombëtar të notit të Shqipërisë. Dhe sigurisht të kesh antar të ekipit, Rok Shestanin, Azem Plisin, Sadian Adollin, Mehdi Muriqin, Fatmir Halilin, Met Plisin, Zeir Miarën, t'i kesh bashk sportista në një ekip ishte e vështirë që të delshin në sipërfaqe. Dhe t'i pas parasysh edhe brezin, ose bashkbrezin tim Tonin Rodovani, Mzafer Kroni, Gjon Shyti, Vitor Ferketi, Robert Vata, Ardian Vadaj. Dhe më dhanë ishte një breznie tonë që duhet sparit të përballeshe me këto pjesëtarët e ekipit, mandej të përballeshe me pjesëtarët e ekipeve tjera. Dhe këtu është një moment nga garat e notit. Prap jene në Xhatrën e Sarandës, praktikisht ne arrinim që pothuajse çdo vit të shkonim një herë në Sarandë, pra për të bërë sidomos Kupën e Republikës. Gjendja në atë kohë ishte ashtu, ishin disa betone kështu të agravum kret dhe det i lirë. Por, po ta vesh re, aty ka një publicitet dhe një publik shumë të zjarrt. Biles po të flasim tani së fundit një nga aktivistët e mëdhenj të sportit në përgjithësi, nga Saranda, Gjorgji Vasili, ka botu një libër për notin e Sarandës përgjithsisht.
Ka dalë një botim shumë i bukur, u bë edhe një aktivitet shumë i mirë. Dhe gjithmonë kena pas këtë kollaboj. Vazhdojmë të jena të grumullu në ekipin në plazhin e Sarandes në një moment pushimit me ekipin. Dhe Saranda dihet kanë qenë pothuajse një plazh këmbor, nuk ka tip rrëre siç ka plazhi i Durrësit apo i Velipojës. E ka shumë me mungesë pjesën e rëndës, është pjesa e plazhit vjetër ose pjesa para turizmit. Kurse pjesë tjera ishin pjesë shkambore, kjo është pjesa e Limionit, është një pjesë shumë e bukur, por shkëmbura mama. Më trego pak historinë e kësaj fotografie, vitin dhe ajo që më bë përshtypje ka qenë fjala bluza USA. Atëherë, këtu jena në vitin 89, pra jena gati në kapërcyll të regjimeve. Ishte momenti, viti i parë i marrjes ekipit në trajnim. Dhe në atë kohë kishin fillu mu ba ndërhyrjet e para me pas ardhje nga jashtë materialeve, qoftë veshjeve, qoftë propagandistike, qoftë edhe ka fillu një moç, më thënë, rikthimi i flokëve gjata. Dhe kena në një moment të tillë, bashkë me ekipin edhe disa gjyqtarë, me të cilët pozuam në mënyrë të këndshme. Dhe një kujtim i bukur, i një kohe jo shumë të largët, pikërisht në qendrën e qytetit të Shkodrës, te Herojt e Vigut. Te Herojt e Vigut jam me një ill të stërvitur prej Med dhe një ill i sportit të notit shqiptar, është Ilir Ymeri. Jena të kthym për një aktivitetit ballkanik që u zhvillote në serës të Greqisë. Edhe patëm një bashkëbisedim aty në qendër e qytetit në një shesh që tashmë është transformuar në një formë tjetër. Një koment me politik pa politik. Pati transfer të jashtëzakonshme ky buz gjigant nga qyteti, u largua te dëshmorët, i mbytën plerat, tani vendoset në rrugën e Koplikut. Cili është komenti juaj? Duhet me thënë që nga ana e vlerave politike, të janë 5 djemë nanësh që janë vërë në një kusht ose në një tjetër, duke shpërnda një politik ose duke përball një politik, por në fundit kanë luftu me dikën tjetër, pavarësisht ata janë shqiptarë të tjerë. Kurse nga ana e grupit skulptural ose të arredimit të sheshit, ku ishin vendos, është një nga grupet skulpturale më të arrira që janë vendos jo vetëm në Shkodër, por edhe në Shqipëri. Dhe shkatrimi i këtij bustit përbën një shkatrim vlerësh, me qenë se pavarësisht se çfarë vleret përfaqësonin për një pjesë dhe çfarë vleret përfaqësonin për një pjesë tjetër, ato tashmë kishin bërë historinë e vet, kishin fitu atë pjesën civile të qëndrueshmërisë në një shesh të qytetit, aq më shumë që konvertimi me 11 tuba qelikut apo me dastola që duhet me shku vetëm me helikopter është një krim për pavarësisht nga uji që hillet, nuk është plan uji aty. Edhe sot që ne po flasim, po regjistrojmë në rrëfin, këta 5 heronjt kanë një plak mermeri të dëmtuar dhe asnjë s'kujtohet për ta ndrejtur. Problemi i transferimit në një zonë hyrëse të qytetit, domethënë si mendim është mendim i evoluar, meqense se po ta shohim, ajo rrugë është rruga hyrëse në qytetin tonë nga gjithë Europa, sidomos Europa qendrore,
Kështu që prezantimi me një grup të tillë skulptural, me një skulpturë të tillë, është një nder, tregon civilizim, por trajtimi që është bërë mas vendosjes është me të vërtet për të ardhur keq. Sidomos fillon nga mënyra se si citohen, pra si është vendos ajo pllaka, nga mënyra se si është shkruar, thonë hala sot në vitin 2017 nuk dim të shkruajmë herojt e Vigut. Dhe nga mënyra e trajtimit civil që i bëjmë ne vetë asaj pllakë, që e shfethyjmë, e shkatrojmë, e spostojmë, dhe nga intensiteti i plenave në të rreth rrotullim, duket sikur gjithë letrat e Shkodrës kanë rrit atje. Kthehemi tek noti për dhe të varkat. Kjo foto tregon një aktivitet që është zhvillu, ose që unë zbashku me mendimin e klubit sportiv Vllaznia dhe të Federatës Shqiptare të Notit, e bëshim për çdo vit. Du të përmend këtu edhe mendimin e ta njerëz me shumë merita ky drejt Kosmaj që nuk jeton më. Dhe këto zakonisht janë zhvillu në plazhin e Shiroks. Ishte aktiviteti i hapjes sezonit notit. Dhe programet e këtyre aktiviteteve përmanin gara notit, lojra waterpolit, gara me rrema, me varka me rrema, gara me varka me motor, edhe gara me kanoe. Mas gjithë këtyne aktiviteteve, ose këtij programit u bat edhe një drek përmbledhëse, ku gjithë veteranët, sidomos veteranët, ishin të ftuar edhe të mirëpritur, edhe u shpërndate gjithmonë një stimul material që besoj që si kishin marrë ta jetën. Por nuk ka munguar dhe futbolli në ujë, që quhet waterpolo. Po, aty është ekipi i Shiroks, në fakt, që në atë kohë ishte kampioni i aktivitetit, kurse përgjithsisht në waterpol ka dominu pjesa e lagjes Tophan në ndërtimin e trajnerit Enver Muriqi. Ju pa qëllim zgjodhëm nga fonarkivi yt 2 fotografi bërë në një ditë, në ditët olimpike të ujit në qershor të 96-ës. Po, është vërtet, këtu u zhvillu dita olimpike e ujit. Komiteti Olimpik Shqiptar e mbështeti dhe na bëm në 2 pjesë. Pjesën e parë e zhvilluam në Shirok. Atëherë me mendimin e autobusëve u transferuan gjithë sportistët në midis duarave të Bacallekut, aty u bë kampionati i kcimeve në natyrë, në të cilin triumfoi i mirënjohuri i qytetit tonë, Ilkomi, siç duket edhe në foto. Ilkomi është në moshë, dhe më thane, është rreth gati 70 vjeç, sot. Po aty ata i ka pas fëmijët e vetë. Më thënë si moshë, si Ka qenë Bernosi. një garë familjare. Po. Shikojmë foton tjetër me trajneri Sul Poda. Mas spostimit në Fakultetin e Inxhinierisë në Artimit në Tiranë, atëherë unë akomodova me, edhe siç më takote, me ekipin e notit të studentit, ku trajneri ishte Sulejman Poda. Në fakt aty gjetëm edhe ngrohtësi, mirënjohje dhe nivel të lartë, me qenë se ekipi në atë kohë kishte në përmbajtje, në përbërje të tij, mjeshtën e mallë të notit Skardilajt Shyti, edhe shumë mjeshtra të tjerë, si Ilir Meqa, Shpëtim Damini, Hektor Partali, isha unë, edhe kishim edhe një ekipin e vajzave,
Dhe duhet të theksoj që në gara që zhvillum në shtator në Durrës, ekipi i notit i studentit zuri vendin e parë në stafetën 400 metra stili lirë, ku Skardilaj Qyti vendosi rekordin kombëtar në rresën e parë. Në rresën e dytë vazhdova unë dhe disa ato shok tjerë deri në fund dhe dolem kampion për çudinë e gjithë për herë të parë në shumë vite. Me emrin e madh të notit shqiptar me rekordmendin Ilir Ymeri. Ilir Ymerin e ka marrë kur mora ekipin, ishte pjesë përbashkë e ekipit dhe një talent i padiskutueshëm, produkt edhe i punës trajnerëve të moshave, si që ishin Franc Noga edhe Gjon Shyti. Atëherë ishte detyra bëhet edhe më vështirë kur të binë një produkt me nivelin mesatar dhe me shumë punë, me shumë vullnet, shfrytëzum talentin e tij dhe e vum në evidencë. Duhet të theksoj që Ilir Ymeri një rekord nuk i është thyer akoma qysh në vitin 85. 89, jo 85. Vazhdojnë me kanë aty qysh në atë vit. Përveç notarëve aktiv, trajnerëve aktiv, ishte një kohë kur kishte dhe veteran noti dhe këtu jemi Dritan Mezinin, drejtuesi i veteranëve të notit. Është një iniciativë që lindi në vitin 16, duke qenë se ne u mlidhshim gjatë përvjetoreve të Federatës Shqiptare të Notit, atëherë lindi ideja që të bëjmë edhe një shoqatë. Dhe në fakt shoqata është shumë aktive, biles duhet njoftoj që me datën 2 ose 3 shkurt nga kena një takim në Testela, takimi përkon me dhënien e disa honorareve ose disa diplomave për veteranët e sportit të notit, ku do zhvillohen edhe disa gara simbolike dhe do bëhet një përmbyllje të ambientet e Testela. Pra është shumë aktiv. Dritani ka kenë bashkë me unë ekipin e studentit. Dhe më thënë është një njeri i mirë shkolluar, është i shkolluar për informatik, biles një pjesë të formimit e ka në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Studion ka të ashti në pronësi të vetë ka një shoqat që punëson njerëz. Me presidentin e Federatës Botërore të Notit. Unë pata fatin me kanë i ftuar në kongresin e parë botëror të Notit për trajnerët, që u zhvillu në Singapur në vitin 2007, në shtarë, s'po kujtohem për vitin të ashti, dhe në pjesëmarrjen time atje përveç punës ose aktiviteti që u do të zhvillohej si pjesëmarrës, unë bana edhe punën edhe një interlogatorit me të dy funksionarët më të lartë të Federatës Ndërkombëtare të Notit ose Federatës Botërore, që shkurtimisht thirret FINA. Dhe një nër këto është presidenti me cilin unë pata një bashkëbisedim dhe duke ju ofru kushtet e notit shqiptar, i kërkova dhe të kishim të përfshiheshim në planet e Federatës e FINA-s për qoftë një financim ose qoftë kualifikimet të personelit, sidomos të trajnerëve në situata të gjithëfashme që mund kishte federata. Morëm premtimet, por fatkeqësisht edhe ai mos i ikme prej këtij kongresit edhe unë nuk u morëm më me notin për një 2-3 vjet, kështu që metën tentativë. Udhëtimi më i largët ka qenë Shkodër-Saran në atë kohë, që niseshe ditën, përfundoje mbas dite. Për të marrë gardë do të kishoje ditë përpara e të tjera.
ky moment, kur ju keni ndaluar në Lushnjë kjo fotografi, kur shikohet Gjon Shyti, Medi Muriqi, Ilir Ymeri? Është një kujtim i bukur, duke qenë se ne ishim ekip pararoj, klubi na vuni në dispozicion një autobus apo stafet prej Shkodër deri në Sarandë, kështu që kishim edhe luksin për me bërë ndalime kështu të planifikume ose që lindsin në moment. Aty për fatit e mirë jena me pjesëtarët e ekipit në Kuzlala, që i thojnë asajt Lushnjës, na nalgën a baj pushim, por janë emrat e spikatën të ekipit tonë dhe të notit shqiptare. Është Gjon Shyti që du ta theksoj që sot është në majat e larta të trajnerëve dhe ka arritur që të shpall ose të stërvis nën kampion dhe kampion të Evropës, antar të ekipit kombëtar të Italisë, Luka Marin e tjerë, dhe sot militon në rallët e autoritetit të notit në Ankara të Turqisë. Është ble, ose është transferu në Turqi me qëllimin e vetëm që në lojrat e rallës olimpike, Turqia të ketë rivalitet, pra të ketë konkurencë me shtetet tjera. Këtu jeni në Singapur. Atëherë, udhtimi në Singapur ishte me të vërtet një udhtim që nuk harrohet, dhe u bë me 2 pit stope ose me 2 nalesa, dhe Singapuri në fakt na ofroi edhe mikpritje, po edhe cilësi të kongresit dhe të sidomos na ofroi këtë pjesën e bashkëpunimit intensiv me shumë personalitetet e notit botor, sidomos ishte gjithë kolegji i ekipit kombëtar amerikan, të cilët relatun eksperiencat e tyne, të cilët ishin edhe njësoj ullërëfysit i joni për të zhvillu trajnimet e më vonshme. Por në Singapur me trajnerët e notit, ku ju merrnit, por dhe ipnit eksperiencën shqiptare në këtë sport? Sigurisht, sidomos interesante ishin mënyra e zhvillimit sezonal të notit dhe sidomos këto stërvitjet në ujërat e hapura. Këtu jeni me sekretarin e përgjithshëm të Federatës Botërore të Notit. Me të thënë drejtën, sikur ta kishe mik këtë, siguroshe shumë gjana. Ishte njësoj si me pas mik duke në futbol sot. Mik e zure duken në shkurt janë zgjedhjet, mendoni që duka do rizgjedhet? Apo do zëvendësohet? Unë mendoj që nuk ka rrugë tjetër, sepse ai është puna më e mirë që din me bë. Tu jeni me kolegen tuaj Viola, kur është lauruar me Kavaliere e Notit. Familja Bekridheli nga Durrësi është emblem në fakt, duke nis nga jati Kristaqi e Ama edhe 2 motrat Bekridheli. Kontributet e tyre në sportin përgjithësi, por sidomos në sportin e notit në veçanti, janë pa diskutueshme. Atëherë, me ardhin e viteve 90, Viola kaloi kufinin, shkoi në Itali, atje ka kriju familje, por përveç të tjerave, ka rrit staturën e vetë shkencore në fushën e sporteve në përgjithësi dhe të notit në veçanti. E vazhdon me shumë cinizëm dhe me shumë cilësi këtë pjesë. Dhe një moment kujtimi nga fakulteti. Jena në Ersek, gjatë një turi studimor, i cili përfshinte një rrugtim shumë interesant, Tiranë, Korçë, Ersek, Këlqyr, Përmet,
Gjirokastër, Sarandë, Vlorë, Himar, Vlorë dhe kthimin në Tiranë prapë. 2 fotografi nga Rugova. Në të parën je këtu vetëm. Çfarë mendon? Në fakt, në atë moment isha të menu pse se kanë bërë akoma atë skipisten, edhe si do të delte në atë momentin edhe në atë plajën që unë kam përpara. Kurse në pjesën e dytë, në fakt unë dërgova i mesazh ati logu që ishte në mbledh atje nga kryetari i komunës së Kelmenit, me qenë se ato gadi në mënyrë natyrale janë të binjakzuar dhe i shkojnë njëri tjetrit. Dhe unë këtë rast e dërgova atë dhe thirra atë vallëtarët aty që të fotografohemi bashkë. E nga Rugova në rrëfimin e sotëm kalojmë te një mbledhje e Këshillit Bashkiak. Kjo salla tu jeni ju. Për çfarë diskutonit në atë kohë që ti po diskutohet? Në fakt aty diskutohet për variantet e rrugës së re të Velipojës që po ndërtohet tashmë. Dhe praktikisht unë po jepsha ato objekcionet e mia për projektet e paraqitura. Është një shans që ma jep bashkia dhe më fton me qenë se ka një kohë gjatë që unë merrem me pjesën e infrastrukturës dhe falë këtij respektit, diskutimi jam është një respekt për bashkinë. Dhe marrëdhëniet me Rudinën kanë qenë dhe mbeten familjare, shoqërore, gjithçka, por edhe turistike. Këtu jeni me Rudinën në Stamboll. Në fakt, unë s'po mundem me nala si herë. Vetëm e ndihmoj se s'kam që i bëj. Pra, në fakt lvizim shumë. E na pëlqen që të bëjmë turizëm. Dhe qoftë me fëmijë, qoftë edhe vetëm. Edhe normalisht këto pjesë e brendshme të Europës i kena përfundu, si më të anë kështu bruto. Kurse s'pëna tërhek hala me kalu oqeanin, ma është të nëjë ditë të për i vjen prava. Jo, vazhdojmë nga varka në jarnie gjigante, disa e kanë ëndër në Kroqere, me Rudinën. Po, është një udhtim që është bërë, që jena nisë nga Durrësi me autobus në Athinë, dhe aty kena hyrë në Kroqere, kena bërë një javë, kena sjellë nëpër Mesdhe, aty është varianti ku kena qenë të shku në Marok, ajo ishte kena qenë shoqënuar me orkestra, një ndër ishte një orkestër meksikane e cilës. Çka qenë për ju ky udhëtimi me Kroqere, për ata që na ndjekin tani në rrëfim? Ishte me bë provë një rast. Domethënë në kategorizimet e udhëtimeve turistike është edhe me Kroqere. Ne e kena çeku tashmë, kështu që rasti i dytë kam e qenë i gjë normale këtë. Dhe vjen një ditë që bëhet gjysmë shekulli. Festa e 50 vjetorit. Në fakt, falë familjes, kërësisht gruas në radhë të parë, ishte një iniciativë që ta festoshim 50 vjetorin me miqe me shok këtu, jo të largoheshim më. Në fakt edhe gjithë personeli i zgjellën për me marrë pjesë në këtë event, ma respektoj ftesën dhe prapë 50 vjetorin unë e kam festu lidhur musht me ujin. Dhe kam festu në një lokal në bust Lumit Buna, ku në mesnatën e asaj natë, ne kena dalë shëtitje me bark
pra me e plotësu deri në fund pjesën ujore. Mund ka njek praktikisht që është në linje kjo pjesa e ujit, me kënë se edhe shenja ime e zodiakut është ujori, me qëlloj mu marrë me sport me uj, me zanat me uj, edhe me ndërtu e me dëshu gjithmonë uj. Theksoj që jam edhe shuja pasionu mos pijes ujit. Dhe mbasi mbushe 50 vjet i lyve flokët për t'u tregur tani që thinja tregojnë mençuri, tregojnë pjekuri. Thash po ratifikoj fisnikërinë tënde. Thojnë që flokët e bardha janë fisnike. Unë nuk e besoj deri në fund. Megjithatë, mënyra më e mirë për mos mu zbardh flokët është me tradh. Jo, por nuk mendoj një ditë ti bësh për shembull, ti bësh ngjyrë tjetër. Po, edhe jo mund të nollin, thash që mund të nollin, por duhet me prej 60 vjetorin. Imagjino pasat e 70-80 vjetorit që të bëjmë. Stella, është një emër që tashmë po bën bujnë në Shqipëri, sepse atje është një pishin dhe këtu jeni me veteranët ku unë dalloj këtu të madhin Ilir Gjebrea. Faktikisht, qenë Stella, po nikon fuqishëm në zhvillimin e notit shqiptar, me qenë se në të janë ndërtuar 2 pishina, tashmë jo një, në të cilet zhvillohen gjatë gjithë vitit, qoftë servitet, qoftë edhe garat e planifikume. Presidenti i shoqërisë të Stella është dashamir i notit shqiptar dhe komunitetit notit i ka kriju kushte që të zhvillojnë me cilësi këto. Dhe zakonisht aty janë zhvillu 80 vjetori i notit shqiptar, 85 vjetori i notit shqiptar, aktivitete, promovime, gara për nder, ose kupa për nder të notarëve të famshëm të Shqipërisë. Do këthem dhe një të Waterpoli, ku ndoqa këtë fotomontazh, se më bëri përshtypje një notar me 3 duar. Është në fakt promocioni që zhvillon në mënyrë intensive Federata Botërore e Notit në faqen e saj, dhe këtu bëhet fjalë në prag të zhvillimit të lojrave olimpike në Rio de Janeiro në vitin 2016, dhe ishte një ndër foto që u njit në pole position pra të gjithë fotove që u prodhu në këtë event. Si shumë gjëra të tjera, ne e fillojmë shumë mirë dhe mund që të ecim përpara, bëjmë hapa shumë brapa. Waterpoli, sot i harruar, pse? Spari, duhet theksuar që infrastruktura e zhvillimit të sportit të notit, përveç se në Tiranë dhe në Durrës, gjithë rrethet tjera lë për dëshiruar. Po sikur ti tregohet sot rinis Shkodane, po them se ato aty në tjereve nuk e di se çfarë mund t'i tregosh, por te kura e Bunës është ndërtu gjithmonë një zatër. Ka e të plot dhe aty kanë zhvillu meshët e Waterpolit. Edhe garat e notit. Ka pas edhe spektator, dhe zata është ndërtu për çdo verë. Sot, i vetmi aktivitet edhe ai bëhet mendimin e një shoqate dhe nuk është keq, është hapja një ditë e notit, në qoftë në Shirok, qoftë në Velipoj. Aktivitetet janë lajnë për të dëshiru. Jashtu ndoshta cilësisht një triatlon e, dhe më thanë, sporte i fjet veçanta që kërkojnë, aq më shumë kërkojnë gjana shtesë, por vëmendja e pushtetit ose udhëheqjes lokale nuk është fare, dhe më thënë, në drejtim të zhvillimit të këtij sportit. Në fakt, është për të ardhur keq që të shumë po dalë në kundër futbollit
është për të ardhur keq që harxhohet gjithë ajo mori lekë për të bërë sport cilësor masiv dhe nuk harxhohet asnjë lek për të bërë politika sportit. Pra, unë gjykoj që të zhvillosh ose të jepsh mundësi gjithë fëmijëve për të gjetur atë hapësinën e vet në një ambient publik, sidomos publik, e theksoj edhe herë, janë ambientet më të qëndrueshëm të zhvillimit të sportit masiv në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri e në Shkodër. Pra u fut futbolli. Mendon që është ky momenti që buxheti i bashkisë duhet të çlirohet përfundimisht nga futbolli? Është shumë e lëmshme kur tek dera biznesit që zhvillen, vinë dy policë bashkie dhe të thojnë s'ke pagu takset. Aq më e lëmshme është kur i ke pagu takset edhe shefat futbollistit që ndoshta edhe ta shet neshin, ndoshta edhe e hup neshin për motive shumë spektakolare. Edhe interesohen mediat që ai veshi çarapt, ai si veshi çarapt. A mori çantën, se mori çantën. Dhe të vjen shumë keq që ato pohë që ti i mlodhe se të ardhi polici, ai ti shfrytëzojnë ti shkeli me kam. Është shumë e pamoralshme, shumë e pamoralshme në fakt, ama është shumë e moralshme sikur këto pare ti veshen fushave masive të futbollit, tenisit, basketbollit. Duhet kallëzoj një rast, në një analizë u bë basketbollit italian për këtë ramje që ka, qoftë me ekipet, qoftë me kombëtarët. Sidomos ishte problemi i pse nuk diskutohet ekipi kombëtar italian në ato pjesën e elitës, pra nuk u fute në 3, as në 4, as në 5. Edhe dikush solli një shembull sa mirë tha Serbia. Atëherë u çu një që ishte bën nervoz, ishte trajneri i ekipit kombëtar dhe tha, gjata me kalu në Serbi, tha, çdo 20 metra ke i tabel basketbollit. Kështu që sa më shumë ambiente sportive është një reni që shkputet nga lojnat elektronike, shkputet nga ato lojnat e fatit, shkputet nga çdo element jashtë formimit normal të një brezi. Me Papën e Romës? Unë pata fatin me marrë pjesë në kampionatin botnor të notit, si zëvendës presidenti i Federatës Notit në atë periudhë, që u zhvillu në Romë. Dhe ekipi jonë falë dhe ftesës presidentit të Federatës Italiane të Notit, patë mundësi me marrë pjesë në një ekip shumë të madhë, pavarësisht se nuk kishim cilësit për këtë event, ose për këtë super pjesëmarrje. Megjithatë ai na krijoi këtë mundësi dhe pjesë tjera ishin organizime që ishin bërë nga ato organizatorët e kampionatit botnor të notit. Aty patëm fatin të takoheshim edhe me notarë të mëdhenj të plejadës botnore, si me Michael Phelps edhe me Paul Biderman. Një ndër aktivitetet ishte vizita në selinë ndihmore të Papës, ku patëm shansën ta shifshim, ta takoshim shumë distancë, aq që ishte rregullisht, s'kishte më. Aty shifet janë, është interesante ajo pjesa e truprojave zvicerane, të cilët aty shfaqen. Dhe sigurisht që ekipi aty nuk ishte i plot, ishte i zgjellë, në më thënë pjesa e drejtuesve, më mirë më thënë. Ishte një aktivitet i konshëm. Kjo fotografi në fakt është fotografia e Bledarit në Prishtinë. Bledari ka luajtur për një periudhë të gjatë, relativisht të gjatë me ekipet e
Ligës Kosovës. Kryesisht ka luajtur me Bashkimin e Prizrenit, mandej me PET edhe me Prishtinën. Dhe për një periudhë të caktuar ka qenë numri 13, numri simbol i gjithë Ligës Kosovës. Sa që në një pritje që i kanë bërë në pjesë të mëvonshme, së bashku me presidentin e Federatës Shqiptare të basketbollit dhe me sekretarin, zotin Vllazani, në pritjen që i kanë zhvilluar në Pallatin e Sportit të Bashkimit në Prizren, ka pas 13.000 spektatorë, gjithë me 13 në dorë, dhe i kanë bërë një pritje shumë speciale. Pedari, përveç të gjithave, ishte një njeri me shumë vullnete edhe i pastron prej pjesëve inondimeve jashtë sportive. 13 thonë që është numër tërës, për jo në Prizren? Jo për Bledari. Në Gjermani, me fëmijë futbollista, kush quhet një prej mesfushorëve aktual të vllaznisë Krymin? Aty në Gjermani jam me cilësinë e një sponsorit, para në animum një ekip fëmijësh që u stërvitën në atë kohë për të marrë pjesë në mini kampionate që zhvillohen rajonale dhe ku këto ishin të ftuar. Një në anëtarët e atij ekipit të atëhershëm është edhe Ardit Krymi. Na kena bërë një foto në stadiumin e qytetit Kelle, ishte në kufi me Strasburgun, ose më mirë më thanë, ata të Strasburgun pashin pazarte të ky qytet, se vetëm kufini ishte kështu thjesht një vijë imagjinare. Ishte një stadium simpatik. Këta fëmijët banin shumë paraqitje të mira në fakt aty, fituan edhe ndeshje, por tërhoqin edhe shumë shqiptarë që ishin në atë zonë që banoshin aty. Po këtu jeni menaxher në këtë stadium gjerman? Jo, thjesht unë ndihmova ekipin që të u akomodote, të transferohej deri në Gjermani, pra isha njësoj sponsorit për një atë javë. Dhe nuk mungohet të ishit në stadiumin e madh të Gjermanisë për disa javë tëndër? Stadiumin Allianz Arena në fakt ishte një objektiv që është prej Shqipënijët për ta vizitu. Në kena kënë në Gjermani, në Munich, për një rast pashkësh. Qërditërisht ato i bashin, kishin kohë të gjatë, pra kishte gati një javë pashkë, fest pashkësh. Dhe në u prish gjithë plani, sidomos Roni, djali është shumë tifoz me Gjermant, dhe në u prish plani i vazhdimit aktivitetit tonë. Dhe kur shohim internet që është i vetë një objekt në Gjermani që smyllet as një ditë vitit, qoftë edhe për pashkë. Atëherë kena shku apostafat me dedikim. Atje kishte vargje gjata njerëzish që vizitoshin Allianz Arenën. Ishte me të vërtet një fenomen, qoftë arkitekturor, qoftë konstrukturor, qoftë edhe futbollistik. Me gjitha ato vjekcat e tjera, domethënë turistik, promovim të ekipit të Bayernit, tjere. Kur du me thanë që Allianz Arena ishte stadiumi i dytë i Bayernit me qenë stadiumi i vjetër, për i thamë dështë që është shumë i mirë. E kishte huk pronësin 1860 Berlini, dhe u menaxhote nga gjithçka nga Bayern. Roni dhe gjermanët e tjerë në Shkodër do ta mbajnë titullin kampion në botërorin që zhluhet në Rusi? Sigurisht. Një në arsyet është
temperatura që do të na favorizojnë. E dyta është fryma. Domethënë sot Gjermania ka 3 kombëtare të cilat edhe po t'i hellësh një ka një nuk ndryshojnë në gjë të madhe. Është detyrë e vështirë e Joakim Lövit se këtë do lënë jashtë e këtë do fusin. 11 janë shumë pak. Në finale do jetë me Italinë? Italinë e kuj? Italinë. Italia është në finale... Italinë e italianëve të Shkodrës. Në finale... Se kur era Italia këtu te Teatri Migjeni u vunë 4 kupat e Italisë, kjo dia. Sigurisht, edhe nuk është keq me kanë tifoz me Italinë, sepse t'jep shumë kënaqësina, por Italia mund dalin në finale e kampionatit botanik tash. Në Sevilje. Sevilje ishte një pjesë e një turi që zhvillum Mallorca, Sevilla, Barcelona. Dhe fundi ishte në Bruxelles. Ishte një eksperiencë e mirë, në fakt në atë rast duke njeh klasifikimin e La Ligës, Sevilla ishte në vend të tretë. Ishte një rastësi. Edhe me qenë se kishte bileta dhe ishte dita, unë breva në internet dhe kryeva punë. Edhe në fakt fituam si ekip. U hap më shumë ujë, u derdh më shumë ujë dhe është fjala përmbytje. Lokali i përmbytur në Bacallak. Fakt lokali i Bacallakut tashti e ka bë pjesë të vetën përmbytjen, se mund t'in përmbyt një 5 herë. Edhe problemi më i madh aty është sidomos nga lëshimet e portave të hidrocentralit. Megjithatë, tashti kena gjetë ata metodat për të menaxhuar përmbytjen e lokalit, po mundona me gjetë metodat për me menaxhuar përmbytjen e zonës nën Shkodrës dhe një Shkodrës. Më shpjego pak pse vjet u përmbyt jugu dhe jo veriu. Ai sa dikush e tha që tani na bëm një realizim, realizuan Venecian se ujti erdhi deri në qendër të Shkodrës. Ka një vërtet që duhet të qëndroj. Na kena një periudhë vitesh jo të lakta, për pasoj kena një periudhë vitesh jo me borë, dhe duke pas parasysh që shkaqet kryesore të përmbytjes së qytetit të Shkodrës janë lumet në njërën anë edhe liqeni në anën tjetër, por që në mënyrë indirekte janë Alpet e Shqipërisë në fakt. Atëherë, duke qenë se ka pas shumë pak borë edhe shija normal, qyteti s'pat ndonjë problem. Por duhet të theksu që ne kemi vetëm një shans që na ka falë natyra, është kjo sasia pak të rreshjeve. Kemi ardhur drejt fundit të rrëfimit tonë të sotëm, por kjo foto në Koman vetëm. Është pjesë e punës përditshme. Kompania që unë zotroj në këtë rast po supervizon punimet e rekonstruksionit të digës së Komanit, të hidrocentralit të Komanit, që po zbatohen nga një kompani austriake me financimet bankës botërore. Në fakt duhet të theksojmë që ky investim ishte në investimet që rriti edhe eficiencën e prodhimit të energjisë, me qenë se kanali i ujrave ose shtrati i lumit deri ishte mbush me zhavore, por ndryshoi në mënyrë totale pamjen e digës Komanit, qoftë në aspektin etik, qoftë në aspektin arkitekturor. Në këtë rrëfim më përmende pak dhe gjete një lloj justifikimi për Italinë, kur më the Serbia ka një basketbol të zhvilluar sepse në çdo rrugicë ka një tabel basketbolli. Le shikojmë djalin që i mori rënë babait
që bënte basketbolin e rrugës. Ta shohim. Ky aktivitet ka për qëllim masivizimin e këtij sportit, si edhe promovimin e qyteteve. Është një aktivitet i mbështetur nga Bashkia e Shkodër dhe Federata Shqiptare e Basketbollit. Ka një pjesëmarrje prej 14 ekipesh, me pjesëmarrje nga Kosova, rrethet e tjera Shqipërisë, si edhe nga Malezi. Ka dhe lojtarë profesionistë të cilët vinë nga Superliga dhe Superliga Shqiptare dhe Superliga Kosovare. Zgjatë 3 ditë, ditën e diel janë finalet dhe gara për 3 pikësha. Dhe vitin tjetër shpresojmë që aktiviteti tjetë edhe ndërkombëtar dhe ta zhvillojmë në Shkodër. Aplikimin që vetë djali ka bërë dhe në marrëdhënie me Federatën Botërore të Basketbollit, FIBA, arriti të fitonte të vetmen licencë të basketbollit të rrugës në Shqipëri dhe pas fitimit të kësaj licencet u zhvilluan shumë aktivitete, qoftë në Tiranë, Durrës, Shkodër, të cilët erdhën duke rritë cilësinë e vet, jo vetëm me pjesëmarrje nga vendi, por edhe me pjesëmarrje edhe nga shtetet rrotull. Dhe me këtë rast ato arritën që të futen në zonën e Shiritit Gjelbër, pra të ftesës për të marrë pjesë në aktivitetet e rajonit. Shpresojmë që në fund të 18 të futen në rrethin tjetër që i takon me marrë pjesë në zhvillimet që bëhen në Europë. Simbolike dhe mbetet në kujtesë hapja e një sezoni, siç është kjo e Notit në 2011. Në fakt, 2011 ishte kulmi që arritëm, me qenë se na vazhdimisht kena bë hapjen e sezonit Notit në Shirok, duke mos e lënë thjesht si aktivitet lokal, por edhe si aktivitet kombëtar. Ky rast është një në rastet. Këtu arritëm të zhvillojmë gara Notit, të zhvillojmë gara waterpolit, gara me anije, pra me varka, qoftë me kanoe, me rrema dhe me motora. Ishte një përmbyllje mandej me gjithë veteranët ose pjesëmarrësit e këtyre aktiviteteve dhe besoj që duhet të vazhdohet si traditë, me qenë se po të bëhet edhe më fuqishme, të bëhet një vend apo stafet në Shirok, sepse do jetë në të mirë të Shirokës, ndoshta të inkludohet në një plan rregullues të fundit që është planifikuar për Shirokën. Do ishte pjesë e mirë. Dhe para 3-4 vjetësh, me 25 janar të 2014-ës, ju keni marrë pjesë te Akademia e Notit te Stela, një diplom për kupën Jusni Bregu, ku thuhet, jepet Rivan Gjeçaj, që zuri vendin e parë në garën 50 metra delfin, me kohën 29:87 për veteran. Kjo fjala e fundit nuk më pëlqen. Jo, duhet me thonë për me pas vlera jo ato numrat për para. Në fakt, familja e Hysni Bregut, me cilin unë kam notu dhe ai ka kënë një idhull, me qenë se ka kënë rekordmen kombëtar, por ka kënë një bukuri e Notit shqiptar, fatkeqësisht nuk jeton, ka vdek në Londër dhe ka vdek në Pishin. Familja e tij zhvilloi një aktivitet në nerë të tij të Stela.
ftesën e prita me shumë kënaqësi dhe edhe pjesëmarrja sigurisht ishte me shumë qejf, sepse qoftë me Hysniun, qoftë me të vllajin Dashin, të dy pjesëmarrës aktiv në sportin e notit, na ka lidhi kohë gjatë aktivitetesh edhe zhvillimesh. Aty u zhvillohet gara simbolike për veteranët. Dhe duke qenë në shenjën e ujorit, ju të gjitha rritet I keni në muajin janar. 15-17 janar 2009, merrni një certifikat ndërkombëtar në Singapur, ku keni qenë në një takim me trajnerët. Ky është kongresi I parë I Finës për trajnerët. Më thanë mas atij kongresit kanë zhvilluar edhe një kongres tjetër, jama. Edhe në fund të aktivitetit, ishte një aktivitet që zuri rreth një javë apo mam ditë, kështu ka kenë. Ne u certifikum për ato njohuri e tema që aty u zhvilluan faktikisht, por sidomos ky aktivitet pat shumë vlerë për të përcaktuar modulet e zhvillimit të kampionatit botëror të notit në Rom, që u zhvillu pastaj në ngushtë. Dhe për të ardhur në mbylljet e emisionit, ne vendosëm ta mbyllim me atë notë të përditshëm, që ti merresh në punën tënde të përditshme. Tani jeni privat dhe kemi sjell të foto ku tregohet kjo digë. Ç'do të thotë? Në fakt, profesioni për të cilin unë edhe jam shkollu dhe ushtarohem për ditë është profesioni një inxhinierit hidroteknik. Edhe sigurisht digat janë ndërtime super të mëdha, janë ndërtime jo të përditshme, janë ndërtime që një shteti mund t'i njollin rrallë ose hiq. Janë ndërtime pra që cilësohen të jashtëzakonshme. Dhe kjo në një farë mënyrë më ka bërë që ta dashuroj më mrapa profesionin, jo në fillim. Sepse s'mundet më thanë kërkush që kam pas qef me dalë hidroteknik që është fëmijë, por duke pa bonuset, duke pa zhvillimet, duke pa të mirat që nëpërmjet ndërtimeve të profesionit tonë hidroteknike, pra, I sjell njerëzimit, atëherë dhe dashuria për profesionin sigurisht që rritet dhe nuk shtërron. Atëherë kemi ardhur në mbyllje të rrëfimit të sotëm me ju, cili do jetë mesazhi që do I bëni Rudinës në 99 vjetorin tuaj, cili do jetë mesazhi për Ronin në 80 vjetorin, ndërsa për Ivën në 70 vjetorin. Në përgjithësi një mesazh. Sigurisht për çdo rast do mundohem që ta shtyj në një rast që s'mundem me dhanë mesazhin. Edhe mesazhi. Sigurisht familja e secilit është e mirë, familja vetë do të thënë. Po kjo jam duket sikur është I fije më mirë. Dhe mesazhi është që mos mi lani një tjetër në rrugës. Kjo është e para. Kurse për djalin do të thoshe që mundet me kriju atë kalon e vetë. Për vajzën them që duhet tjetë e mirë shkollume, ashtu si që ka njësë, dhe të arri majet e naltë të asaj pjese, shpërblimi është jo problem. Dhe familja 4R duhet bëhet me 6R, pra Roni, R e zgjedh Roni, Riva, Zotrin e zgjedh Riva dhe fëmijët çdo që t'jenë nip apo bes të filloj me R. Në fakt ashtu është, dëshira është
e madhe, gjanat që kanë me zgjidhur në jetë, shpresojmë që mos të intersektohen me njëra tjetrën pa radhë, pa rend, dhe të vinë marrë, domethënë, me qenë se këtu s'ka ndonjë më të madh dhe sidomos në Shqipëni, po të thush për kohën atë pranë, kështu që s'ka pse më mut njerëzit. Por ato duhet vënë objektivat e veta, të cilat na vetëm vëmë 2 penelata dhe nuk vëmë asnjë gjë më shumë. Përveç aktivitetit të notit aktiv, mendoni që çdo njeri, edhe në këtë moshë, edhe 6 vjet, 7 vjet, 80 vjet, not duhet bëj për veten? Sigurisht, është në sportet më personal se personalet. Falenderoj që ishte sot me ne në Rrafim. Falenderoj edhe ju.